më të madh ose më të vogël dhe pozicionimi i trupave ndërmjetëse, ku do fusja në këtë rast intelektualet, aktorët shoqërisë civile etj etj dhe stigmatizimi i nga ana e opozitës dhe gojës kryetarit të opozitës, qoftë shoqatave shoqërisë civile që iniciuan diçka, një lëvizje pro vettingut, qoftë figurave të veçanta, është një punizëm. Ajo është ishte si kjo është ky shoqata. Mark, ti ke shkuar në çadër. Ke shkuar për qeverin teknike, ke shkuar mbështetur ka... opozitën apo ke shkuar dhe si intelektual? Shikoj. Jashtë një angazhimi intelektual, nuk të fjalën intelektual se. Po kjo fjalë intelektuale është shumë tutje në Shqipëri, po. Po, un kam shkuar si profesionist i një fushë. Jam profesor në universitet, shkruaj në media, publicist, i aktivizu, jam i angazhu, pjesa më të madhe të qeshëve që janë në këtë vend, nuk kam as, po të them që të keni qartë, nuk kam as një interes se në vitet në vazhdim të angazhohem politikë, se ndjerëm shumë mirë kështu si që jam, por jam... Pra kam, nuk je pjesë me një interes i mediat të mbështetës, absolutisht, po them, se po deklaroj publikisht, sepse unë gjërëve që është u... Ka veni qikë për portalin, të lutem, për opinion pikalin. As nuk kam as një qëllim që në vitet në vazhdim, unë të kem kur farë angazhimit të drejt për drejt politikë. Pra që tu e ti esh deputet apo pjesë strukturës politike? Absolutisht, as nuk më intereson fare. As administrative? As administrative, përveç profesioni që kam, profesor në universitet dhe marrëdhënia që kam me media, ta zë tjetër. Pra në vitën vazhdim nuk po them deri në fund, po them paktën. Pra nuk ke ambicie personale, por e ke mbështetur sistemin. Absolutisht. E para, e dyta, jam në pjesën më të madhe, paktën deri tash kam qenë në 90% të gjërave kam qenë kundër PD-s. Po. Edhe kur kam qenë deputet, dhe jam shpreh, edhe mbasi ka humbë PD-s, s'ka bërë analizën, s'po bën të hapjen, s'po bën këto gjëra, për cilat duke e kritiku 4 vjet rriesht, unë s'mund të mos jem dakord tash që po i bën. Pra në që se Basha hapet në shëqërisë, bën hapjen, nuk kam se të mos jem dakord, se do ishte hipokrizi nga në ime, dhe do ishte edhe poshtërsi. Në që se bët lider i opozitës, bën atë që mendoj unë, sepse duhet jetë, po bën atë gjithë dhe e mështes 100%, në që se kërkon zedje, e mështes 100%, në që se e hapë për dënë dhe kryo një proces negocimi me shëqërinë, e mështes 1000%. Dhe mbi gjitha, unë mendoj që Shqipëria realisht, pak në këshu mendoj unë, mundë që askush mos e mendoj këshu. Unë mendoj që Shqipëria dhe Shqipëria rezikohet fort për Ramës. E para sepse ka dështu dhe nuk ka... Ka dal për ti ka një mbështetje nga persona publik më të madhe se sa...